Lutja e ditës së 16. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma waffiqni fihi li muwafaqatil abrar. وجنبني فيه مرافقة الأشرار وآوني فيه برحمتك إلى دار القرار بإلهيتك يا إله O Zoti im, bëj mbarë për mua në këtë muaj për shtatshmërinë me më të mirët. Më largo mua në këtë muaj për shoqërimit me të këqind. Me mëshirën tënde, më streho mua në këtë muaj në shtëpinë e qetësisë së përhershme. Me qenjen tënde, o Zot, i botëve.